Derisa Brukseli po bën përpjekje për të ulur në tavolinën e bisedimeve palën kosovare dhe atë serbe në nivel kryenegociatorësh, deklarata kundërthënëse vijnë nga të dyja palët. Janë mediat serbe ato që kanë thënë se pala kosovare ka refuzuar një takim tre palësh në Bruksel, në takimin që pritet të mbahet të martën më 17 shtator. Nuk ka munguar reagim i zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi. Ai në një status në platformën X ka shkruar se është Serbia ajo që ka refuzuar takimin me kryenegociatorët më 17 shtator, sipas rendit të ditës të përcaktuar nga ndërmjetësi Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Sipas tij, Serbia u mundua të imponojë pikat e rendit të ditës të destinuara për konsum të brendshëm politik. Kryenegociatori i Kosovës e ka ftuar ndërmjetësin Lajçak të mohojë dezinformimin e qëllimshëm nga mediat serbe, të cilat thonë në mënyrë të rreme se Kosova ka refuzuar takim tre palësh të kryenegociatorëve. E në Bruksel nuk kanë dhënë fare datë të takimit. Ata do të mbajnë takimin e radhës në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga i dërguari i BE-s Miroslav Lajçak. Agenda dhe takimi do të mbahen në një kohë të përshtatshme, nuk mund të them asgjë specifike. Më 6 shtator Lajçak vizitoi Kosovën e pas 4 ditësh edhe Beogradin, ku tha se është duke bërë përgatitjet për një takim të radhës në nivel kryenegociatorësh, madje dha edhe shenja pozitive për mbajtjen e këtij takimi.